menaxhmenti i kësaj ndërmarrje ka bërë disa padrejtësi ndaj meje, të cilat mund të them i kanë ndjekur gjitha procedurat ligjore dhe i kanë fituar deri më tani, po ashtu edhe në inspektoriatin e punës, po ashtu edhe tek avokati i popullit dhe të gjitha këto deri më tani janë në anën time. Por tani mund të them në fillim të vitit 2026, ndërmarrja ka marrur një vendim ndaj meje, ku më ka shkëputur kontratën e punës. Padrejtësitë që më kanë ndodhur realisht kanë qenë shumë të rënda, sepse kam qenë një punëtor i suksesshëm në ndërmarrjen Trepçja. Jam munduar të jap kontributin tim çdo herë dhe vendin e punës që e kam mbajtur, mund të them e kam mbajtur me një përgjegjësi shumë të lartë. Por menaxhmenti i kësaj ndërmarrje ka bërë disa padrejtësi ndaj meje, të cilat mund të them i kanë ndjekur gjitha procedurat ligjore dhe i kanë fituar deri më tani, po ashtu edhe në inspektoriatin e punës, po ashtu edhe tek avokati i popullit dhe të gjitha këto deri më tani janë në anën time. Por tani mund të them në fillim të vitit 2026, ndërmarrja ka marrur një vendim ndaj meje, ku më ka shkëputur kontratën e punës. Me këtë janë lidhur në një arsyetim, vetëm pse unë kam dalur në media, kam ngritur zërin për padrejtësi që më janë bërë mua, ju janë bërë edhe shumë punëtorëve të tjerë, dhe ata këtë gjë më kanë bërë si një shenjë hakmarrje, duke u munduar të më ndalin fjalën e lirë, të më ndalin mendimin e lirë. Në fakt, është një numër shumë i madh i njerëzve që ndoshta heshtin ndaj padrejtësive të cilat bëhen në vendin e punës dhe jo vetëm, edhe ndoshta për me mbajt një vend pune të tillë, çka do qoftë ai, ndoshta heshtin edhe thjesht nuk i qesin në pa ndoshta problemet të cilat ata ballafaqohen në bazë auditore. Kështu sa mendon ndoshta edhe sa e morë çat përkraje për njerëzve duke qenë si një za i plot grave dhe jo vetëm ndaj atyre të cilët ndoshta bëhen padrejtësi në bazë auditore, çush e thash më herët. Tani për tani mund të them, unë flas këtu saktësisht në ndërmarrjen Trepçja. Tani për momentin ka ardhur një periudhë shumë e vështirë. Mund të them 80% prej punëtorëve heshtin nga të gjitha padrejtësitë që përballen aty në ndërmarrje, vetëm sa për të ruajtur një vend pune, sepse edhe ju tani vetëm jeni të njohur se po përballemi me një krizë të rëndë ekonomike dhe ata mund të them mund durojnë çdo presion vetëm sa për t'i mbajtur sa për të marrur atë pagë. Unë nuk mund të them se ne kemi qenë, mund të them, ndoshta me të ardhura shumë të mira financiare dhe jemi dalur, kemi folur. Nuk është tash e lehtë që unë kam humbur punën dhe mund të them kam mbetur pa pagë, por unë kam dashur ta ngris zërin dhe mund të them ndoshta ta dërgoj një lajm edhe te femra tjera, mos të ndalen, ta kërkojnë të drejtën e vete, kur ato e dinë që kanë të drejtë. Unë që nga fillimi i këtyre problemeve e kam ditur se nuk e kam bërë asnjë dëm në ndërmarrjen Trepçja, nuk e kam bërë asnjë dëm tek punëtorët dhe kam dashur të luftoj për ato të drejta çfarë më takojnë mua. Nuk ka qenë e lehtë kjo, ka qenë shumë e vështirë, sepse çdo herë jam përballur me presione të ndryshme nga menaxhmenti i ndërmarrjes Trepçja, por këto përkrasit e mi unë e përmenda edhe më herët, kanë qenë familja, kanë qenë shumë shoqëri, të cilët mund të them disa prej tyre edhe pse nuk kanë dalur në media. Jemi shpesh kemi bërë plane, kemi bërë mendime se si të dalim në një televizion.